Kritika të ashpra, akuza dhe kundër akuza e kanë shoqëruar debatin e sejntes në Parlamentin Maqedonas të rreth programit qeveritar të kabinetit Gruevski. Deputetet e partisë opozitare të LSDM-s në fjalën e tyre akuzuan Gruevskin se me rotacionin e ministrit ekonomisë dhe transferimin e tij në mbrojtje, si edhe ndarjen e postit të zëvendës kryeministrit për eurointegrim e BDI-s, nënkuptohet se VMRO-DPMNE-ja po i shmanget përgjegjësisë rreth integrimit të vendit në strukturat euroatlantike, duke ia hedhur këtë përgjegjësi mbi supe partnerit të koalicionit Partisa Ali Ahmetit. Por akuzave të opozitës, kryeministri Gruevski ju përgjigj me fjalet se deputetet e LSDM-s po shpifin, duke u sjell në mënyrë amatore në foltorën e parlamentit. Por kritik me kryeministrin Gruevski ka qenë edhe deputeti BDI-s Hajrulla Mesini, i cili madje në një moment i ka tërhequr atij vërejtjen, kur pa që kreu i VMRO-DPMNE-s ishte duke biseduar me Fatmir Besimin, temëruar për ministër të mbrojtjes. Ky moment ka nxitur edhe deputetet e Partisë Shqiptare në opozitë PDSH-s që të replikojnë në distancë me Gruevskin. Debati për programin e qeverisë pritet të vazhdojë deri në mesnatë, kur edhe është parashikuar votimi për miratimin e kabinetit të ri.